Muzikan nga Franca, Polonia, Spanja, Italia dhe Shqipëria janë pjesë e festivalit ndërkombëtar të jazzit që po mbahet në Tiranë gjatë këtyre ditëve. I konceptuar si një festival që sjell muzikën jazz në Tiranë dhe çon jazzin shqiptar në botë, tashmë i kthyer në traditë. Festivali synon gjithashtu mbështetjen dhe nxitjen e krijimtarisë jazz nga artistët shqiptar. E veçanta është sepse stilet muzikore që vinë janë shumë të ndryshme. Pra, koncertet që do të bëhen janë 6 koncerte në 3 net, me fjalë muzikalisht janë shumë të ndryshëm nga njëri tjetri. Vlen përmendet për shqiptarët një fenë më shumë, vjen AJS Quartet që tashmë është afirmuar si bendi, si thosh, është traveling band, është bendi që udhëton më shumë nga bendet e jazzit shqiptare nëpër botë, dhe vjen dhe Ron Gjura Trio. Festivali ka si qëllim që jo vetëm të sjellë muzikant, por në bashkëpunim me Universitetin e Arteve, zhvillohen edhe masterklase, siç është ai zhvilluar me një nga liderët e muzikës jazz në Greqi, saksofonistin Dimitrios Vasilakis. Organizatori i Festivalit Ndërkombëtar të Jazzit në Rodos në Greqi dhe profesori jazzit që nga viti 2017 në Universitetin Kapodistria në Athinë, për Vasilakis, është era e parë që ndodhet në Tiranë. I was able to check out some musicians who are very talented. Pata mundësin të dëgjoja dhe njihja disa muzikantë shumë të talentuar shqiptar, student dhe mësues, me të cilët folëm më së shumti për improvizimin në jazz. Një tjetër gjë që po bëjmë është një kërkim në fushën e jazzit dhe inteligjencën artificiale. Disa nga studentët e mi më të mirë në Greqi, të cilët janë interpretues shumë të mirë të jazzit, janë shqiptarë. Skena muzikore jazzit në Shqipëri është e njëjtë me atë në Greqi. Ne jemi të dy vendet të vegjël, por me talente të mëdhenj. Ai vëren se një muzikant jazzi duhet jetë një rrëfimtar shumë i mirë dhe një lloj aktori, dhe pikërisht mbi këtë element punohet edhe me inteligjencën artificiale në fushën e jazzit. We were able last year to bring actually November 20. Në nëntor 2022 ishim në gjendje të sillnim një robot, robotin Simon nga Universiteti Teknologjik i Georgias në Atlanta, që interpretonte në marimba me katër duar. Është interesante se si mund të përdorim inteligjencën artificiale për të bërë gjëra të caktuara dhe mund të futemi më thellë në kreativitetin njerëzor. Megjithatë, Vasilakis pohon se gjëja më e vështirë për inteligjencën artificiale është luaj solo muzik jazz, gjë që do të thotë krahas të tjerash se pavarësisht arritjeve, një robot nuk mund të zvendësoj kur ndjeshmërinë e qenies njerëzore. Festivali ndërkombëtar i jazzit në Shqipëri zhvillohet nga organizata shqiptare e jazzit dhe shënon këtë vit edicionin e tij të 13.